Ky nuk është debati ndërparlamentar i 10 viteve të fundit. Në 10 vjet nuk ka ndodhur ndonjëherë kjo që po ndodh sot. U treguam të mirë kuptushëm, lejuam një seancë që nuk ka ndodhur në 10 vjet, por nuk kam kuptim që shumica të pyesi qeverinë e saj. O do kthehemi seriozitet, ta kthejmë të seancë brenda seriozitetit, ose kjo nuk kam kuptim kështu. Can I'd like to take the floor because there are no discussions on the substance and the idea is that everyone, ideja, and I don't say power and opposition, everyone asks questions është, okay, related to të bëj pyetje në lidhje me korrupsionin apo temat të tjera cilat ne i kemi drejtuar deri në këto momente pa vendosur deputet majorancës apo të opozitës. E rëndësishme është që diskutimet tona të mbështesin shqiptarët. Ndaj bëhuni me ne edhe për të diskutuar duke shprehur dhe shqetësimet tuaja. Është normale. Ndaj ju lutem respektoni fjalën e gjithë së cilit, mos i ndërprisni, gjithë ministrat janë këtu. Edhe unë dua të rëmbej fare pak sekonda për t'i bërë qartë publikut, po edhe kolegëve deputet se jam këtu në cilësinë e detyrës dhe përgjegjësisë që ushtroj për një takim vetëm dhe thellësisht pune dhe jo për takim politik. Kam ardhur këtu duke respektuar agendën për t'ju përgjigjur sfidave që ka sot Shqipëria dhe kjo do të thotë qeveria, parlamenti, shoqëria të gjithë bashkë, jo të ndarë. Duhet evituar me çdo kusht krijimi i boshllëqeve që mund të mbushen nga aktor tret. Ma aktor tret, ne dim që ky është një shqetësim që vjen nga partnerë tjerë ndërkombëtar të deklaruar edhe në për institucione ndërkombëtare dhe në qëndrime publike se cilët janë aktor të tret në rajon apo influenca e tyre. Pse deputetët e Partisë Socialiste nuk gjejnë kohë për të pyetur ministrat e tyre kur janë bashkë? Mbledhi grupi parlamentar, kur keni seanca dëgjimore, dhe duhet pa tjetër të aboni shohun që ju i kërkoni llogari ministrave tuaj, që nuk merreni vesh me njëri tjetërin, s'është nëjnë çudi, po që i kërkoni llogari para parlamentarve evropianë, dhe kjo të them drejtë nuk më bën sens se s'ka ndodhur ndonjëherë.